u kthye tek unë diku pas orës 12 të natës. Ishte i lodhur, shumë i lodhur të paktën këtë përshtypje me la, kupton? Dhe më tha që nuk u merresh vesh dot me ta. Që thot njeri, nuk thot tjetri. Ju a transmitova atë që më that, por asë njeri nuk më dhanë nëjë përgjigje të saktë. Kaq, asgjë më tepër.